9 deputetës të kuvendit të Kosovës i përbërë nga të gjitha partitë parlamentare gjatë kësaj jave vizitoi Malin e Zi. Ata ishin edhe në Plave Guci dhe në Tuz ku njohen me problemet të shqiptarëve të këtyre komunave, por edhe të shqiptarëve në përgjithësi në Mal të Zi. Delegacioni i parlamentit të Kosovës, gjithsesi grupi i deputetëve të Komisionit për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media, gjatë qëndrimit në Maltezi, zhvilloi takime me përfaqësues të shqiptarëve në Plav Guci dhe të pushtetit lokal në Tuz. Qëllimi i kësaj vizite, shkëmbimi i përvojës mes dy vendeve, si dhe avancimi i pozitës së shqiptarëve në Maltezi, thot ullhesi i delegacionit kosovar, Nait Hasani, pas takimi që pati me ullhesit e komunës e Tuzit. Vizita jonë është e kuvendit Kosovës në Malë të Zi, për ligjit që i kemi në Kosovë, duke i shqyrtuar, është ligji për kryqëtetin e Kosovës Prishtinë, që Podgorica e ka një ligjë tjilë, po ashtu e kemi ligjin për radio televizionin e Kosovës, që kemi edhe format e bashkëpunimit në fushën e medjave në Malë të Zi, njërët kemi qenë në vizit në Plavë dhe Guci, edhe sot jemi në vizit në komunën e Tuzit, një komunë urbane që shpresojmë që den në 7 orë do të jetë një komunë e plotë në Malzik si komunë shqiptare. Për neve vizita është e rëndësishme e formës së bashkëpunimit mes shteteve, edhe mes të kuvendeve, mes të komisioneve parlamentare, njerët edhe mes të komunëve dhe përmi po cilët janë gjendja e shqiptarëve në Malzik, fushët cilët ata kanë nevojë të ndihmohet ose fushët e bashkëpunimit që është arsimi, kultura, infrastruktura rrugore që e kemi në perspektivë dhe në angazhim ton në që kemi filluar që të ndërtohet rruga Plavë dhe Deçan, që do t'i ketë një ndihmës mjaft të madhe për zhvillimin dhe rrujtjen e identitetit shqiptar në komunat e Plavës, Gusis, Tuzit dhe shqiptarëve në Malë të Zi. Prandaj ne po kërkojmë që t'ju dalim ndihmë me ato që ka mundësi, Kuvendi i Kosovës, qeveria, ministrit, gjithë administrata atje, që t'ju japin një ndihmës bashkëpunimin, formën e bashkëpunimit, angazhimet tona për një zhvillim më të mirë, për një rrujtje të identitetit kombëtar në shqiptarëve në Malë të Zi. Partia cilën unë përfaqësoj edhe në parlament, ne kemi ministrinë e arsimit. Dhe më thonë, ministri ju një partisë time nismës, ashtë ministri arsimit. Unë mendoj që bas këthimi tim në Kosovë, do të bisedoj me ministrin dhe do të caktojmë një numër të studentëve shqiptarë nga Mali i Zi, të cilët duhet të futen në universitetet publike të Kosovës pa kurfar konkurence, që të paktën 50 student çdo vit vinë dhe të studiojnë atje. E para, e dyta, unë mendoj që këtu shqiptarët edhe në Malzi, edhe në Maqedoni, shpesher kacafyten mes vete për probleme që s'kan fare rëndësi për çështjen kombëtare, për probleme politike në vend që të shikojnë punësimin. Në policinë e Malit të Zi, për shembull, qoftë policinë kufitare, qoftë polici, nuk ka pothuajse fare shqiptar. Kemi qëndruar tani disa ditë në Malit të Zi, duke vizituar shqiptar, duke vizituar institucione të tjera. Ideja themelore është të thellojmë bashkëpunimin ton dhe ka shumë mundësi të bashkëpunimit, qoftë në ndërtimin e infrastrukturës, qoftë në rilidhjen e lidhjeve të cilat janë humbur në zhvillimin e turizmit, bashkëpunimit ndërkryetar dhe zhvillimit përgjithshëm ekonomik. Prandaj këto dy ditë na kanë shërbyer që të marrim shumë informata se çka duhet bëhet dhe tani kemi shumë atë qartë pasqyrën dhe mozaikën se çka duhet bëjmë. Ne posa të kthehemi në Kosovë do të ngritim një numër të madh të çështjeve që ndërlidhen për një bashkëpunim më të mirë me Malin e Zi, posaçërisht me shqiptarët në Malin e Zi, duke filluar nga projektet infrastrukturore që kanë të bëjnë me shkurtimin e rrugës dhe lidhjeve mes Kosovës edhe Malit Zi. Domethënë pika e parë është ndërtimi rrugës Deçan-Plav dhe insistimi që edhe pala kosovare, po edhe pala malazeze të ndërtoj rrugën dhe të hapim pikën kufitare në atë zonë. Me hapjen e kësaj rrugë, pa tjetër se do të zhvillohet edhe më shumë turizmi, edhe ekonomia, po edhe lidhjet tjera. Për pos lidhjeve infrastrukturore, mendojmë që duhet të punojmë më shumë edhe në zhvillimin e arsimet edhe lidhjeve kulturore mes nesh, po gjithashtu të shiqojmë edhe mundësi që në muajt në vijim të sjellim edhe odat përkatëse ekonomike, mënyrë që edhe zhvillimi ekonomik dhe biznesmenet të marrin përsipër vetë një bashkëpunim më të mirë mes dy vendeve.
Ta them drejtën, këto takime na e hapën sytë shumë, me qenë se na kemi ditë se ka probleme, por nuk e kemi ditë se jënë të kësaj mase. Dje ishim në Plavë Gusi, edhe atje pam një numër masiv të njerëzve që ishin shpërngul. Kishim pam kushtet në të cilat ata po jetonin, mungesën e rrugës, mos gatishmërin e shtetit Malizi për me e ndërtu rrugën e cila ngjitet për Deçan, pikën kufitare të Deçanit. Derisa Kosova vetë se ka nisë, po edhe Kosova drejt me thonë kam vrejtje që nuk e ka kry punën mas shpejti që kemi prit gjithë, por po tregohet një farë vullneti. Na po shpresojmë nesër edhe me diskutu këtë çështje me parlamentarët e Malizi edhe me një farë mënyre me nxit pak më shumë për me punu në drejtim, me qenë se Plava Gusia kishin problemin më të madh me shpërgullin e njerëzve edhe me kushtet në të cilat ata po jetonin atje, të cilat e bënin pa mundun me vazhdu jetën aty. Si mund të ndihmoj Kosova Plavën, Gucin, Malsin, pse jo dhe Krajën, Ulqinin, Rëzhajën? Për na e pam një mënyrë shumë interesante në posashisht në atë pjesë, me qenë se kjo rajon e Parku Nacional i Bjeshkve të Nemuna përfshin Kosovën, atë pjesë më Alidzi, edhe Shqipërinë, praktikisht pikrisht që e pjesë është diqysh si sëndvishën mes Kosovës dhe Shqipërinë, edhe komunikimi kishë probleme si në rrugë edhe si në infrastrukturë, u të regun disa ide shumë të mira atje. Njëna për ty në mla shumë për shtypje ishë krimin i Parku Nacional, i cili nuk do të kishtë e kufi. Të thëtë kishin mu bo atrakcionet turistike, si dimrore, si verore, të cilat e kishin përshit të tri shtetet. Do më thonë, nasi shtetet du të mu angazhu shumë ma shumë, për me e bo këtë projekt, me nxalë këtë projekt, faktikisht me bo realitet, me qenë se cili për shtetet e kishë me përfitu, plus kishë kontribu shumë në turizmin e brendshëm, edhe ato të ndërkëmtar, po sashisht në turizmin e brendshëm, në komunikimin, edhe në përmirësimin e cilësisë tjetës në Plavë Gusi, ku kishën, si me thonë, njësi qendra e krejt këti resorti, i cili kishë përfshirë të tri shtetet. Po në arsim dhe në kulturë, si do të mund të ndihmonë shqiptarët e Malitëzi? Na kuptum që këtu qeverisja lokale nuk kishë aqë ndikim në arsim sa ka për shamu në Kosovë. Këtu të gjitha ishte të centralizume prej shtetet Malitëzi. Edhe na si shtetë do të duke kriju mardhanje më të forta. Unë bile thashë me pas kushtu demarkacionin me doqashtje, me qenë se unë jam kunder demarkacionit, ju e tini në televizis për ndosje, kemi kundështu gjithë kohës, të pakten me pas kushtu këtë marveshje me disa kushtet të cilat e kishen përmisu jetën e shqiptarën. Po e theme diçka guximshëm, një kritik për gjithë shqiptarët e Malitëzi që jetojnë Shtetet e Bashkuarat e Amerikës. Nuk ndihmohet atë dheu për mes kangve, veç hajde po i knojmë atë dheut për 28-in, ose duke thonë rënuft flamuri. Në qoftë se ata shqiptarë kanë pare me ndërtu gjitha të palate boshe, gjitha të shpia, gjitha të kula, që nuk jeton asë një njeri në Plavë Gusi, në Tozë, e kudo që jetojnë shqiptarë, pse nuk ndërtojnë në shkolla private? Pse nuk hapin shkolla private? Kjo, do me thonë, unë këte apele kam të këta njerëz. Nuk e kemi ditë situatën kaq, se është në gjendje t'il. Në Kosovë ne kemi ndërtu një sistem më të mirë proporcional, ku pakicat apo komunitetet fuqizohen ma shumë dhe kanë drejtë qofë, po si qofë në përfaqësim politikë. Ne do të kishim dëshirë që këtë të shohim edhe në Malzi edhe në vende tjera, pra ne edhe me orë këtë edhe të lëbojmë, edhe shkëmbejmë përvojat, edhe të tregojmë se cilat sisteme funksionojnë më mirë. Ato si që dhash Kosovë funksionojnë shumë më mirë, saj përket integrimit të pakicave,
dhe gjatë vizitave dhe gjatë takimeve që kemi edhe me institucionet qendrore, ne tani gjatë vizitës tonë në Malzi, po dhe institucionet tjera kosovare qeveria, ne do të lobojmë të ata që të ngrisin këtë çështje në nivelin më të lartë dhe shqiptarët në Malzi të marrin drejtat e plota të tyre. Gjatë qendrimit në plav e Gucinjë në Tuz, grupi i deputetëve kosovar u njoftu me disa çështje që po i vuajnë shqiptarët si në fushën e arsimit, kulturës, infrastrukturës, ekonomisë e në shumë fusha tjera, që për pasoj po braktisën troje shqiptare dhe identiteti kombëtar po vihet në pikpyetje. Pikërisht kjo është edhe një nga arsyet e vizitës sonë, që të paktën të dalim ndim në mbrojtje të identitetit kombëtar. Rëzoja është një formë asimilume në Bosnjak, ashtu edhe plave dhe në Gosi edhe në gjithë Malsin është duke u asimiluar dhe migrimi është një nga ato elementet kryesore. Ne po kërkojmë që rruga që do ta lidh plaven me Deçanin do ta shkurtoj mundësinë e bashkëpunimit, hapsinën kohore të qytetarëve, një herë edhe zhvillimin ekonomik të kësaj pjese të Malsisë dhe të ndikojmë që të ruhet gjuha, kultura dhe traditat shqiptare, njëri të ndikojmë që me aktivitetet tona në zhvillimin e turizmit ose dhe të punësimit, në hapjen ose në punisht apo në pikë që do të kishë ndihmu që shqiptarët të jenë pjesë e zhvillimit të vendit të tuaj, jo emigrimit. Prandaj po kërkojmë format e bashkëpunimit, cilët do të kenë mundësi të ndikojnë që mos të asimilohen, mos të migrojnë, po të ketë mundësi të bashkëpunimi dhe punësimi në vendin e tyre. Ruajtja e identitetit bëhet përmes arsimimit. Madje këtu arsimimi fillor është një gjendje mjaft e vështirë. Pasi mësimi shqip këtu në një pjesë të madhe ligjërohet në gjuhën malazeze. Për neve është më rëndësishme që mes ministrive, mes kuvendeve të ndikojmë drejt për drejt që ata të mësojnë shqip, të kanë literaturë në gjuhën shqipe, jo të përkthyme, edhe të kenë mësues që do të japin gjuhën shqipe. Prandaj ne po kërkojmë formën e bashkëpunimit që t'ju ndihmojmë këtë drejtim që ata mos të asimilohen. Pra të jenë në zonë që do të mësojnë, do të edukohen në gjuhën shqipe, po në shtetin e Malit Zi për shkak rrethanave që i kemi politike. Kosova do të pranuar se është ajo që e ka mbajtur gjallë fjalën e arsimit shqip në Malit Zi, pasi të gjithë kuadrat pikërisht ellën janë shkolluar në Kosovë dhe ja kemi borx Kosovës. A do të bëjnë Kosova edhe në të ardhmen këtë drejtim? Pikrisht delegacioni jon nga Kuvendi i Kosovës, sigurisht edhe delegacionet tjera që do të vinë, është për ndihmuar shqiptarët malzi, për të ndihmuar të qëndrojnë në vendin e tyre, për të ndihmuar ta ruajnë gjuhën, ta ruajnë kulturën, ta ruajnë arsimin. Prandaj ne pikrisht jemi duke bërë ato që t'ju furnizojmë me literaturë, të marrim elemente të cilët janë ose ato që nuk i ka në shkollat në Malzi, ne të kërkojmë nga Ministria jonë e Arsimit, nga Ministria e Turizmit, apo nga çdo pjesë e ministrisë të japin kontributin e vetë pikrisht edhe për librat, të bim librat mjaftushme të kanë nxënës të mësojnë në gjuhën shqipe. Takimi i udhëheqësisë së komunës së Tuzit me grupin e deputetëve të Kosovës ishte mjaft i frytshëm dhe premtues, thot kryetari i kuvendit komunal Fadil Kajoshaj. Po në bazë të fjalëve të ty, ne do të thëjë ishte një vizitë e përgjithshme, themi kështu, në trojet shqiptare, kryesisht në Malë të Zi, interesimi i tyre, ne themi kështu për drejta shqiptarëve, avancimi i tyre, problemi i tyre, themi kështu, dhe mundësitë e ndihmës në një farë mënyrë, por kanë takime edhe tjera zyrtare me kryebashkiakun e Podgoricës e tjera. Kryesisht u interesuan se sa kemi të drejta ne në përgjithësi, themi kështu, të folim kështu, cili është punësimi proporcional apo thjesht sa respektohet ligjit dhe si kushtetuar të kanë pyetje pakica shqiptare. Shprehen ankesën apo pak nësinë se për shembull në kufis ka policë shqiptar gjatë kalimit të popullatës shqiptare prej Kosovës apo dika tjetër, që me të vërtetë është një mungesë e madhe. Po ashtu u intereson se sa është për ta që punësimi dhe si sa respektohet ligji, se le në bazë bisedës tyre e pam se me të vërtetë kanë pyetje pakicat, ata kanë arritur, kanë bënë avancim shumë të madh në krahasim me shtetet e rajonit për përgjithësi apo edhe do thotë edhe Malzi, sepse ata veç sa do pakicë janë kanë garantuar shumë çka. Pasi janë edhe kategori kushtetuese dhe garantuar edhe punësimin institucione, ministri, gjese etj. Domethënë bën një krahasim i tillë dhe shprehen gatishmërinë se varësisht prej nevojave tona na ndihmojnë.
Un personalisht CEKA do thot nevojën për arsim, do kurën pyetje arsimi, themi kultura, etj, arti, etj, atë kemi mungesë tekste shkollore këtu, etj, etj, do thot se kemi nevojë ndihmojmë. Pasi që e dim, tekste shkollore kemi të përkthyejmë për serbisht apo gjuhës malazese. Dhe në farë mënyrë ne shprehim interesim dhe gatishmëri, Allah ta gatishmërisë të ndihmojë, ne të lemi posaçërisht. Por në tjetër duhet kuptohemi u thash se në krahasim me Kosovën për fat keq ingerencat shumë më të vogla kanë komunat këtu se sa atje. Gjithsesi është centralizimi i pushtetit më i avancuar apo themi kështu kryesor apo është në Maltezi në krahasim me Kosovën. Do të thotë krejtësisht varet vetëm pe qeveritë jo pe komunave e jo siç është në Kosovë. Është e rëndësishme takimet e tilla. Pa kuptuar se takimet kurën pyetje mbar kombëtare themi këtë që i kështu janë shumë të rëndësishme për pakicën siç jemi ne varësisht për i pozitë të sonë. Por, si që se ka unë me Kosovë kemi pak takime dhe rëmëtanë, me Shqipëri ka pa ma shumë takime dhe mikështu, po shpresojmë se do të shpeshtohen dhe do të arrire qëllimet e caktuara gjithësisht që një farë mënyrët, në gjdo nevoj dhe gjdo njim që të kemi të drejtohemi atyre se ata kanë shpreh gatishmëri se me të vërtet në gjdo aspekt, në gjdo mënyrë të ndimojnë sa kanë mundësi.